وديو الناس ميات ستالين فينا سيد هذا فينا بديني هيران تيتر بلوينا هيران تيتر نيز بس بني لوي كلا ماش بندوري لويفين و ببليكو يا مدوشر نيز اتي بريم هايدا كان شكولي ولد بور تاش ديمي تاش مين تاش دو ميسي تختوكو من لولف دروت اسي دروني كتو بلاستيكس Tha i në që zëjti në lunin, tha i në që zëjti në lunin dhe burin, se këta dy ka njerë kopër me zëjti. Kush kopët me zëjti ti? Qa për full mas, pëshë njerë, i këmune ata gjitha dhe. Ja, thas, këtë vjen ti në Gjermani, se ti e flakoni këni qep kështu mu kopë. Më kopëm, djenë gujë që të smirës me dhe. Edhe besoni, kërë të jemi të tretë për shemull të une, ose të flakoni këta dy të kanë morokë. Edhe kam i gjithuë. Këve re, anë farë pisi. Unë jesë bëni lojka. E ta një vijë një rejë të tëve. Ti me në reja? Për të kopi hupa, hej. Okim, kopi hupa, une. Unë jesë a kena mundësi me bë lojka, ota Shamir. O për bë lojta jem. Se son dhe lëth ka ka. Kena me dek të kesh, që të fikë se keni. Ja, por nuk më rejnë që muë. Por dhe ta? Pak me do... Vetëm kër jem rraut. Ma dhe kër i ullër. Se që si pozicioni me do së të rejë, one. O mi të dubëllaj, ka fa e ndihë që shumë. Alla, me në qëto, a dhe në që farë mbore që qërtë, i të kërë qërë punë si ka ma. A në qëta shë dreqa. Ta pinga fa e ndihë. Njëtë në flakonin është ta vinë më vonë, se o ka i dhemë krytë. A dhe ka menet vetë, Allah sante, si rri, se në te jetë këmë kështu. Në këmë shku me shku në fakultet. A, e të veç të presë më vonë flakonin, ta një fonin më petë për këtë vinë. O, në klem flakonin. Po e në beljes të mi, pas loj ka së përbëri me boa. Hadë beljes, hadë beljes. Shpëndone pak loj vilo publiku, jam i doshër. Vetë njerë t'ja bëjnë një voice. O, shumë falim dyrit ku... Dafina, falim dyrit për këto sy. Vetë t'ja që t'ja bëjnë një voice. E, në kanë, borimi për thot... Shka sonë të menet, jo! Sonë të njura një, në kërmë në gjumë. E da shajtë të në përthajte. Da një përre në gjumë, që për thut ashtë? Da i sa të shohet për gjumit. Dafina, Nita, Tina, fajmëndirë që më të të nërë. Kështë një momentit i du katri lojka se cili person. Gjallë më një publiku jam i doshër, ku i një gjigandat e mi, ku i një djemë të nërë në sa të katri lojka. Dyrë, fajmëndirë që më. Hadë njës të mi, hadë kaj bashkë me lojka. Hadë e onë këshasë zemër, stëmë në katri jere kroni, stëmë në. Stëmë në njësë të biqatë të lojë ka që shpëjtë. Ti merë burë, frëjmë burë. Ha? Ti merë frëjmë jarë burë. Ha, i vakë një më në kërsasë, kur fulli, fulli, farë, si me koni ma fulli. A të vrejtë? Kur fulli, unë e fulli si me koni. Të e pas ke burë si sport. O që ashtë të këmë. Unë e pa i fulli ujës nuk ko kur gjëmë. Zdirë, pa i mdirit. O, a kone, nëne, a cikë nëne, që na përkrojë që unat e mi. Hajde me lojka. Njerë me lojka, ta vi vjena i kërës në gjunë, që të jeta? Për të këta dole. Ha pas hopi shkujna. E, kështu atë shtiret në erë zoni? Ja, se pi ujë sho. Jo, për bërë gullë, ma që shtiret për me bërdit farë, kështu, aaa. Për të dhe, atë njerë sa kena mundë si dhe. Ha? Ka njerë që shtu e ki. Agnesa, o, Agnesa për në gjunë. Që ka Agnesa ishe Mannheimit. Edhe Deçonit. Deçonit. Brim. A. Që shkallove të zët? Mirë, valor, mirë. Kuna përshujim, knoq. Dolla pak që ati nolbi malë, me shuk. Pa edhe, kësha që mësë më vënu fërë se për publika, pa edhe. Se për në vesim, pëse s'po eni e tenë. Ta një edhe erdhëm, pa edhe, më nua sa më shpetë. Pa edhe që thujnë ka erdhët me dolbe edhe na.
Po pa kur se veç në shpinë, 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 veç përbohesh për dalë. Unë ja zinë amit që stalo dhe vetë. A mune me bo lojka. Edhe ka i lullit tonë për respekt. Rrim për tresh, a? U valojnë herë tresh. Hadhe njës 5 lullit e shpijet atë e mi. Hadhe pejtë bashkë. Ka di një knej, më së bëni dëma qërë për ka i lullit. Qartë e janë kësha të zemë. Bravo një ta mund seri. Një të një herë treshën. Se buë të herë treshë që a gjuni. O, lone, më së këtë që këna i kështresh o shpijet. Prit. Një, që ta është kajtë herë treshë. Fakultet ekonomikë menajment. Ilma, falim dhe. Ilma. O, një, që ta është gjuni, bra, këna mund qitë i kështresh. Ja, unë kësha lëjë që këtë. Që ta është, baba, që ta është? Një, zë bonë në kajtë bashkë. Shtyjo, baba, se ti je Luan, shtyjo, baba! Ledhe a zhivën, alone pënant! Alone pënant, bënja zhivën, që ashtu që këti jemi! Hane, këtë bashkë, këtë bashkë! Një mani për di kërës një kështresho njës, shko një gjie pat pak! Me një bëjnë pikë, në ka përcen. Ma di në tutën. Bravo, bravo, edhe pak shtyjnë! Nita, falem dirit! Ja, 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 ja. Mita. Ja, ja, 220.000 vetë, hira që të, mësë me gjuhë sen, unë e veçta 220.000 vetë i këm po. Pos, allë, unë e gjuhë t'ja dhe që këj pika. Sa so, so vetë i ki? 213.000 vetë. Ani, bëllë. Bëllë, falem dirit për të unë. Tha me dorsë me bo lojka, mi bojnë 100.000 lojka. Pos, po, dhe, nuk e di pësë për. Ajë, që i bojnë, i bojnë, veqë e jenë të përtu që tash. A kena na i djo nane, ose qik nane që i na përkrav pak se nuk është larkë, nuk është larkë. Tash, unë jëmë hi pak ma vonë, se fëshë të ja ta Amerikantë ma vonë po hinë, po Amerika larkë borë. Po thua? Shumë. A dhe me një zëtë. A ishe e brem, a ishe ahin në kështu me bunë në e film? Kus po më gjumë ku në glabre, brava, të është të ushe, nëllë. A ishe ahin me bo film, a? Po, kështu, a ishe po vetë me bunë me Mr. Bean në një film? Po, valoj, me gjithë qef. O Hitman, një mama bre pak o King, ku jem. Hadhe me një se nuk u shku shumë. A mo, a i nuk fol, burë, ti po fol shumë. Që koli, do me thonë fulli edhe për të, taj. O, një mani be gjuni, a mën zaman, gjuni be t'ja mani loj. A, dhe këtë bashkë. A, bo, a, bo. A, dhe dikosh, hati në fund, fund. Shkoni! Ja, amës. Ja, ja, ja. Falim dhe tonë, me kërë të që të ujtë. Shumë, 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 shumë. Tonë falim dhe. Tina, Anita, Zyra, Flori, Erleta, Dafina. Falim dhe, Alunës, falim dhe të pikës. Në asbisa okay. I të monit për lullet. Ej, Erleta, vëmë për së përgatë. Njërës, shumë, shumë falim dhe për 200 këtë. Njërës, jena 300.000 vetë. Shtim një tonë, ka një lajkë. Ha, dhe kaj pas 3 pika. 3 lojka, 3 pika, stëp me 3 herë kronin. O njës, që këj ka 1.700 vetë, është e vërtet. Po ne i kena 320. Me bojna lojka, bojna sakta, pra ndaj stëp me tonë të vërë. Qak, se po të mërë gjumë e qa? Oh. A po të me të këfjela, qa? O në asmi, a ki mund qipe me këfjela, shëtëja, edhin atë arungëshin tënë që e ki me tëpë. Shëtëja tërpin. Se ka lu futbol sonte. O, bro, në futbol s'kini shëllës, asë e njoni, kondra me ju. Unë e ti mërë nërkomve dhe t'allo gullë. Unë e për... Në gullë nuk rëjë, nuk jëmë për t'i... Qështirët? Ti unë e t'allo gullë.